Unë jam Flamur Shale nga firma Focus, strategjike MBH në Grendel 19, apo Grendel Strasse 19 në Lucern, dhe japim sim online në matematikë, kemë ditën e shtunë, 17 korrekt 2021, dhe jem të detyra nëmër 10C. Ja, detyra është kjo, kum rrin topi në gjysën e kohës, të thëtë, pas 20 sekunda, 20 sekunda, topi është të pas 20 metra, do thot, jo, pas 10.7 sekundash, topi më rinë në 20 metra. Do thot, për gjysë kohës i bjen pjestu për 2, 10.7, pjestu për 2 është 5.35 sekunda. Por pas 5.35 sekunda nuk është metra 10, ha? Sepse kim po, do thot, me kohë fiton edhe, me metra fiton edhe shpejtësi. Ja, do të topi po bëhet më shpejt me kohën që po kalon apo me metrat që po i kalon. Dhe tani, na për me gjetë këtë përgjigje, na duhet me kërku 5.35 sekunda, 5.35 sekunda është diku këtu. Ja, do thot nërmjet. Na aty diku. Dhe pas 5.35 sekunda dhe thot është 10 prafërsisht, a dhe thot jo 10 metra, por është dikun të 5 metra, paka shumë. Ja, këtu kem 5 sekunda, 5.35 sekunda e në këtu. Dhe këtu janë dikun të prafërsisht 5 metra. Dhe thot, nëse këthim këtu në këtë skicën të nalt, këtu kemi 10 metra në mesa, këtu në fund të kemi 20 metra, këtu në mesa kemi 10 metra, krejt distanca është 20, pra ta kemi pas në mesa të, dhe 5 metra në këtu. Do thot, e cilë në alëci është pas 5 metrave, kemi këtu 5, do thot, këtu është në alëcija, do thot, pas një distanca horizontale për 5 metrave, nëse këtu pas ta e kryojmë këtë tërkenshën tonë, ne mund të zbulojmë këtu këtë në alëci, duhet me qenë më pak se 1 meter. Dhe pyetja është sa është kjo pjesa këtu, nëse thujmë se pas 5.35 sekunda, kalojnë 5 metra. Nëse pas... Ja, do të thëtë. E kemë këtu, atë në alëcinë aty, ja, 5 metra. Ja, dhe të këtu e kim të ndarë në gjdo 5 metra. Dhe në fakt, nëse marim këtë trekenç në këtu, këtë trekenç, e gjejmë edhe këtu këtë trekenç, po edhe këtu e gjejmë këtë trekenç, edhe këtu e gjejmë këtë trekenç në njëjtë. Ja. Me tjera fjallë, do thot, duhet dhe kënalëcia gjdoherë me qenë 25 cm, këtu. Këtu 25 cm, këtu 25 cm, këtu gjithashtu 25 dhe këtu poshtë 25 cm. Me tjera fjallë, pas 5.35 sekunda, kem leviz në horizontalën, në horizontale, një pjestu për 4, nga gjithë distanca, në këtë rast, nga herë 20 metra, që i bjen, në horizontali, kemi leviz, 20 pjestu për 4, 5 metra. Dërsa në, soj përket në nëllëcis, në nëllëcis, dhe thot, i kemi hup, 25%, apo kemi ra 25%. Dhe, i kemi, dhe thot, këtu, në vertikale, vertikale, i kemi një pjestu për 4, herë 1 metrë.
Dhe kjo është 1 pjesë 2 për 4, që i bjen 0.25 metra. Në, do thëtë, pas 5.35 sekunda, topi ka zbrit 25 cm në alëci, ja? Mirë.